Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Parë ndaloni fryrje në barkut, gazrat, pastronizore dhe jep një fund kapslëkut me këtë përbërje. Preshi i përket familjes ku bën pjesë qepa dhe hudra dhe periula më e mire konsumimit të ti është nga shtatori deri në pridhë. Kjo perime është mjaftë e dobishme në përsupa dhe në salata. Preshi i përket gjinisë alju me familjen e alikae dhe ka origin nga lindja e mesme. Ka pak kalori i pasur me fiber një burimi antioksidantëve, një burimi vitaminës K, vitaminës B9 dhe një burimi miri mineraleve, mendoj gjithashtu se ka efekte mbrojtë se kundur disa formave të sëmundjeve. Vlerat u shqyëse të preshit janë vërtet të lartë në dobit të organizmi. Preshi është i pasur me ujë dhe kalium dhe me pak natrium, prendaj ka një rol e diuretik. A përmban komponent të shqufri dhe antioksidant flavonoide që lejojnë atë të parandaloj disa lojet të problemeve. Flavonoidi kryesur qëhet ka më të pe Flavonoidet janë antioksidant që mund të kene vetit të mirë anti-inflamatore, anti-diabetike dhe kundrësë mundjeve dhe përfitimeve të tjera shëndetsore. Prova dhe qartat të këtyre përfitimeve shëndecore të preshit do të varë nga studimet të ardshme. Përbërjet e sëqyfurit të preshi shëndrohe në alici në përmjetë një relaksimi të enzimave kur kërceli i preshit shtypet pritet e të tjera. Studimet laboratorike të regojnë se alicina kontribuon në reduktimin e formave të kolesterolit, përveç kësaj është zbuluar gjithashtu se ka aktivitet antibakterial, antiviral dhe antifungal. Në të njëjtë në kozë vogëllon gurtësimi në enve të gjakut duke ndihmuar në ullje në presionit të përgjithëm të gjakut. Gjithashtu parandalon formimin e piksjeve dhe trompocitive të gjakut, prandaj alicina ndihmon në ullje në rezikut të përgjithëm të sëmundive koronare të zemrës, sëmundive vaskulare, periferike dhe goditjes në tru. Preshi përmban flavonoide, lutein dhe zakantin të cilën ndihmohin edhe në mbrojtje në syvet. Të substancat të një ursi, si karotenoide, zvogëllojnë reziku në e kataraktës dhe degenerimit makular të lidhur me moshë. Preshi është një burimi vitaminës B6, e cila lua një rol të rëndësishëm në energjinë, në sistemin nërvor, sintezën e në proteinës, formimin e qelizave të kushet të gjakut dhe redukton në lodhje. Ajo është gjithashtu një burimi mirë i vitaminës B9, e cila siguron Rinovimin e qelizave të rëndësishme për Grasht Tadzana duke zhvilluar fetusin dhe fëmijë në rritje, si dhe njerëzit që të mos kënë probleme. Kërcel i tyre me gjethë e përmban vitaminën B vitale. Përveç kësaj, preshi është një burim i mirë i vitaminës A dhe antioksidantëve të tjerë fenolik, flavonoide, karotin dhe gjithashtu lutein. Preshi është një burim i pasur i vitaminës K e cila mund të zvogëlloj rezikun e osteoporozës. Disa studime të regojnë e një lidhje mi dismarjes më të lartë të vitaminës K dhe kockave më të dendura, duhe quar në një rezik të reduktuar të frakturës në ije. Këtë celli preshit për matës asit të vogla të mineraleve si kaliumi e kuri kalqimi magnezi dhe mangani zinku e të tjera. Këtë celli preshit duhet jet i drejt, i fort, i bard, i ndezur, pa një ula kafe. Gjedhet duhet jenë në shumë jeshile të zbehta, të zverdura ose të thata. Preshi mund të ruaj në frigori thërë për 2 ose 3 muaj dhe gjethet e ti mund të jenë në mjaftë të rëndësishme dhe në pregatitjen e recetave të uajat të vlefshme. Preshi mund të ofrojë shumë më përfitime në organizmin të uaj pasja të ndihmonë edhe në funksionin më të mirë të veshkave, duke që nëse preshi përmban një të tete në sasive ditore të potasit që duhet të marri një jëritur, ikura jo në funksionin e mirë të veshkave duke shërbi si diuretik preshi ofron një shëndet më të mirë të zemrës. Ngrënja e preshit ka të reguar se ullë kolesterolin e kesh dhe të ndënjëjtë në kohë, rritë kolesterolin e mirë. Kjo është shumë e rëndësishme për të parandaluar trashin e plakave tenve të gjakut që gjende në disa lojet të sëmundjeve. Nëse plakat e trasha, shumë këputën ato mund të shkatojnë ata kardiak dhe hemoragji. Perime dhe familjes Alium, ku përshjet edhe preshin, dihmojnë ullje e presionit të gjakut, një faktor tjetër që kontribuar në së mundit kardiake, citone e lëthlajnë. Ato ndihmojnë për stabilizimin e niveleve të qëndrueshme të gjakut. Preshi është një burim shumë i mirë i magnezit, vitaminës B6, vitaminës C, folatit dhe ekurit. Të gjithë të ushqyës veprojnë në trupin e njeriu duke stabilizuar nivelin e sheqerin në gjak po ashtu duke ulur edhe një sër komplikacione të tjera, të cilat e rëndojnë në shëndetin tuaj. Ai është i shkëlqyer edhe për granë të zana. Preshi është një burim shumë i mirë i vitaminave B dhe folatit. Folati është shumë i rëndësishëm për granë të zana, duke ulur kështu rrezikun e defektit në, defekti në një sër komplikacione të tjera. Një porcion me presh përmban gati 1/3 të e sasive të folatit të rekomanduar në konsumin e një të rriturit ajo mund të shërbejë për një diet më të shëndetshme në dobit të organizmit, dhe kështu preshje mund të zgjidhet si një aleat mjaft i vlefshëm i trupit tuaj. Ekspertët sugjerojnë konsumimin e tij në doza të caktuara edhe për të rritur vitalitetin dhe për të siguruar duken më të mirë në mbrojtje të imunitetit. Pasi kështu preshi do të jetë një mbrojtës i vitalitetit të trupit tuaj. Preshi përmban më shumë në sheqer në ase sa qepa. Preshi pashtu si qepa përmban lëndët të cilat janë të nevojshme dhe të do mëzdoshme për ndërtimin dhe funksionin normal të trupit. Prandaj si qepa dhe preshi fute në grupin kryesor të perimeve dhe zarzavateve që njeri duhet të konsumohi gjdo di. Preshi përmban më shumë vitaminën C së sa qepa. Preshi mund të jetë një nga tesëm e mirë në bazë në njeriut, për shkak element të elementëve vital që ai ofron me shumicë. Ai përmban elemente të, të cilat ndihmojnë në reduktimin e një sër problemesh të tjera në shëndet dhe ofron një rritje të vlerave të tij në imunitet. Preshi është i vështirë për të tretur, por në supa është e përishishëm dhe mund të përgatiten receta të ndryshme edhe në përmirësimin e shikimit. Kjo perime është e pasur me vitaminën A, një vitaminën e vojshme për funksionin e duhur të syve për shëndetin e përgjithshëm të tyre. Preshi është gjithashtu i bolshëm në antioksidant të cilë luftojnë në kundur radikaleve të lira që hynë në trup dhe parandalojnë nga dëmtimi syve. Nëse nuk parandalohet, radikale të lira mund të shkaktojnë dhe gjenerime makulare dhe problemet të tira të syve që vinë nga plakja. Vitamina A e cila gjende të këpreshi ju ndihmonë në përmirësimin e shikimit, gjithashtu përmirson edhe shikimin të uaj gjatë natës. Preshi është një perime dhe një burimi mirë i zakanthinës dhe luteinës. Këto dy përbërës mund të sjedhin përfitime në mas të madhe në sytë të tuaj. Zakanthina mund të luftojë mbrojtje në indeve të ndjeshme të syrit nga rezet dhe dë dëmshme ultravjotës. Me rëndësishme është që këta përbërës të mbrojnë në sytë nga zhvillimi kataraktës. Shoqata optomerike, Amerikane rekomandon 12 mg të këtyre dy përbërësve për të marë në përfitime të tila, kërësisht nga pjesa e preshit. Preshi mban lëkurën e pastër dhe më të shëndetshme sipas Healthline. Një numër i madh i problemeve të lëkurës shkaktohen nga dëmtimi i radikaleve të lira. Problemet të lëkurës të tilla si pikat e errta, rrullat janë gjithashtu të mira dhe efektet pozitive të tyre mund të ndihmojnë edhe në reduktimin për shkak të benefiteve të preshit. Antioxidantët që përmban preshi luftojnë radikalet e lira dhe ngadalësojnë në procesin e plakjes. Ka në përmbajtje të përbërësve të cilët kanë veti antibakteriale dhe mbajnë në mikrobet dhe pushtu e si të huaj lartë nga lëkura. Mbron nga problemet kardiovaskulare Preshi përmban një flavonoid që ndihmon në mbrojtje në enve të gjakut nga dëmtime që shkaktuen nga molekulat hiperaktive të oksigenit. Kjo metode mbrojtje së enve të gjakut prodhon gjithashtu një gaz natyror që quajtë oksid nitrik ose NO. Oksidi nitrik ndihmon në zgjerimin dhe relaksimin e enëve të gjakut. Një tjetër avantazh i kësaj përbërje është të përqendrimi lart i lartë të folatit, i cili është në formën e tij bioaktive dhe është në të vërtetë i pranishëm në të gjitha pjesët e bimës. Folatet promovojnë në shëndetin e zemrës dhe sigurojnë nivelet e homocistinës një ekuilibër të duhur. Edhe sasia e moderuar e homocistinës mund të sjellë si dëmë në sistemin kardiovaskular po kështu përmban një sasi të konsiderueshme të fibrave dietike. Fibra dietike janë mjaftë të vleshme në çdo aspekt për shëndetin tuaj duke rritur kështu edhe mirëqenien e ti. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim të plotësoj. Të mos u zvendësoj në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme. Masat para ndër veprimet, ose efektet e tyre në shëndetin tuaj. Pas i ta të uaj. Pasit ati gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të të uaj.